Partizani rikthye dje në rrugën e fitoreve në kampionat, duke marrë një sukses të rëndësishëm 8-1 kundër Luftëtarit. Të kuq tregua një futboll të bukur, ndërkohë që protagonisti i ndeshjes u bë sulmuesi Shkodran Çinari, i cili arriti të shënojë 4 gola. Broja, Solomon dhe Cara shënuan golet e tjerë, ndërkohë që në krahun tjetër, Lika realizoi një super gol nga godita dënimit. Lajmet e mira nuk marrën këtu për Partizanin, teksa kapiteni Alban Hoxha ka vendosur që të rinovojë kontratën me të kuq edhe për një tjetër sezon. Portieri i Njohur ishte në fundin e kontratës, ndërkohë që prej 2 javësh nuk është aktivizuar titullar. Gjithsesi, pas diskutimeve me presidentin Gazmend Demi, Hoxha vendosi që të vazhdonte bashkëpunimin me Partizanin, tekstë do të duat të sjerohet edhe me trajneri Sërmani në lidhje me aktivizimet apo të ardhmen. Më në fund, duke se në ambient në kuq, gjërat përshkojnë në rrugën e duhur.